mbrama, sërish mbi mbrama për ato që ishin paras me ne, duke u lutë me rozarin eukaristike, dhe mbi mbrama për herë të parë, për ata që do lidhen tani vetëm për urdhëresën. Pra, do fillojmë ciklin e 10 urdhëreseve, në fakt e kemi fillu që herën e kaluar, por kemi fol herën e kaluar rreth kishës katolike, pagëbueshmërisë së papës, magjisterit të kishës katolike, etj. Por tani do flasim më specifikisht për urdhëresën e parë. Përpara se të fillojmë, le të fillojmë me një lutje të thjeshtë dhe pastaj do të fillojmë. Në emër të Atit, e të Birit, e Shpirtit të Shenjtë. Amen. Amen. Atyn që je në qiell, u shenjtërof emri yt, ardh mbretëria jote, u bë vullnesa jote, si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i fal fajet tona si i falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të vijëm në tundim, por na liro nga i keqi. Amen. Të falemi Mari, hir plotësh Zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë dhe i bekuar është fryti i barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Marina na e hyjt, lutu për ne mëkatarët. Tash dhe në fill të vdekjes son. Amen. Lavdi Atit, të Birit, e Shpirtit të Shenjtë. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Amen. Eja Shpirti i Shenjtë. Eja për Marinë. Amen. Pra, tham që fillojmë me urdhëresën e parë, kemi folë për mëkatin e rënd para se të fillojmë me urdhëresën e parë, për ata që nuk e kanë pasht, do ishte shumë mirë që të shikonin pra pjesën e parshme. Kur kryet mëkati i rënd dhe ç'a është mëkati i rënd, sepse pa e kuptuar se ç'a është mëkati i rënd dhe kur kryhet, nuk ka kuptim të vazhdojmë pasaj dhjetë urdhëresat sepse bëhemi lëmsh, pak të në ndërgjegjen tonë, në mendjen tonë, në moralin tonë. Thjesht për ta kujtuar 2 sekonda, sepse kemi mjaft për të thënë lidhje me urdhëresën e parë, që për të kryer mëkat të rënd, ta kujtojmë, duhet të jenë të pranishme 3 kritere njëkohësisht, që janë çështja e rënd, vetdia e plotë e mendjes dhe konsensusi i ndërgjegjshëm i vullnetit. I kemi shpjeguar në detaj se çfarë janë. Shikoni pra mëkatin e rënd, videon specifike që e gjeni tek playlista e 10 urdhëresave. Tashi, duke qenë se dy kriteret e fundit mjafton të shpjegimit që kemi bë, për kriterin e parë, pra për materin ose çështjen e rënd, do të ndalemi në detaj për çdo urdhëresë. Pra, shkelja urdhëresave. Nga kjo shkelje pra, kemi materjen ose çështjen e rënd. Dhe në qoftë se ekziston njëkohësisht edhe dy kriteret e tjera, vetdia dhe konsensusi, kemi kryejm pra mëkatin e rënd. Atëherë, pse këto 10 urdhëresa? Thjesht edhe këtu një përsëritje krejt e vogël, urdhëresat, si që ndryshe pra dekalogu, për para se të jep që ne kemi thënë edhe herën e kaluar, Mojsiut pra nga vetë Zoti, janë shkru gjithë në zemrën tonë, në përmjet atë që e kemi quajt ligjin moral, se cili pra nga ne ka të shkru me në ndërgjegje. Duke qenë se shumë njerëzve që në kohën e Mojsiut, kemi thënë as që i shkon të nërmend se ka Zot kun, bënin si donin, paka shumë sikur tashi normalisht, edhe këtë ligjin moral pra nuk e nëngjonin as pak, Zoti vendosi që t'ja japë Mojsiut, që pasaj ja i t'ja jep të popullit e me te i t'i tërshëgohi deri në ditët tona, deri për herë. Atëherë pra, ajo që ka du të themë është që këto urdhërime, këto urdhëresa, se di se quhet taman urdhëresë, urdhërim nejse ma, nuk duhet i shikojmë shtrembër, si disa urdhra që na tregojnë se ç'a duhet bëjmë si detyrime të jashme, por janë pra ligje të shkruara brenda nesh. Pse jam tu fiksu të kjo pjesë kaq shumë, pse kam kaq fiksim? Sepse kjo do thotë që ne shtrembërohemi edhe deformohemi duke humbë kështu kë, shëmbëlltyrën tonë të vërtetë, originalitetin tonë, cili është që është të qenit pra bi, ose bir pra, ose bi, e hyjit. Pra që është dashuria, sikur se na thotë Ungjill të Ari Gjon, sepse Zoti është dashuria, duke qenë ne si pas shëmbëlltyrës e hyjit, edhe ne jemi dashuri, duhet të jemi kështu. Jemi kriju nga dashuria për dashurin me dashuri. Pra 10 urdhëresat, duke u larguar nga këto 10 urdhëresat, largohemi nga dashuria. Çka do të thotë? Jo thjesht nga dashuria kështu nga jashtë, por nga esenca jon. Atëherë, këtu më kujtonte i lumi Carlo Acutis, që është këtu në foto, pra që e shikojmë, që thoshte, a djalosh italian që ka vdekur vetëm 15 vjeç, në moshë të njom, pra i kishte kuptuar shumë mirë kush ishte thesari taman i jetës, edhe thoshte, gjithë lindim original, por shumë vdesin fotokopje. Pra, që na ban fotokopje, na ban mëkati. Ban në fotokopje për shkak të mëkatit. Është shumë rëndësishme pra që ta largojmë mëkatin nga zemra, nga jeta jonë, për ta gjetë së pari Zotin edhe miqësinë me të.
për gjithë edhe vetë vetën, se thamë pra, janë të shkura brenda nesh, kështu që në qose ne i largohemi këture ligjeve të brendshme, i largohemi edhe jo vetëm Zotit, por edhe vetës son, originalitetit ton, asaj që ka ne jemi në esencë, që është dashuri. Një pyetje tjetër për para se të futemi thellësisht urdhëresa e parë, është cila është urdhëresa më e rëndësishme. Gjitha urdhëresat janë të rëndësishme, por duke qenë se edhe duhen respektu të gjitha, siç do të shikojmë, por nuk janë vënë kot në një renditje e parë, dytë, tretë, atëherë urdhëresa e parë është e para sepse është më e rëndësishmja. Ta fiksojmë këtë gjë, nuk është urdhëresa e pestë, mos vrit, më rëndësishme, edhe pse duket sikur është gjatë mërsisht e rënë me vrarë dhe është në fakt. Por urdhëresa më rëndësishme që duhet të respektohet parësisht është urdhëresa e parë. Edhe do të shikojmë që mëkatet që kryhen kundër kësaj urdhërese, gjithmonë kur koegzistojnë edhe ato dy kriteret e tjera për cilat kemi fol, janë mëkate të rënda, gjitha. Kështu që janë mëkate të rënda. Atëherë, urdhëresa e parë e kemi direkt në librin e daljes, kapitulli 20, vargjet 2 deri në 5. Zoti na thot, secilit prej nesh: Unë jam Zoti, hyj yt, që të nxorra nga dheu i Egjiptit, prej shtëpisë së skllavërisë. Mos ki tjetër Zot përveç meje. Mos bëj kurfar idhulli, as far përfiturimi të gjërave që janë lart në qiell, as të gjërave që janë poshtë mbi tokë, as të gjërave që janë në ujë, në ujë nën tokë. Mos i adhuro ato, mos u jep far nderimi. Pra, urdhëresa e parë. Adhuroje pra. Mos bëj gjithë këto gjërat e tjera, pra, shkurt, adhuroje Zotin tënd edhe shërbej atij. Kjo është urdhëresa e parë. Besoj se deri këtu kena arritë të tanë. Por që do të thotë konkretisht? Do të thotë që do të shikojmë edhe unë vetë duke i shtjellu këto urdhëresa, t'ju them të drejten, kam vure sa ma shumë t'i lexosh, sa ma shumë t'i shtjellosh, aq ma shumë e kupton që nuk i dim, pra këtë më flasë për vetën time, e para, nuk i dim 10 urdhëresa, sepse janë diçka aq e thellë, janë një pusë pa fund. Janë, unë i kam shtjellu për ato që e ndjekin në blog, në YouTube-in për i kohësh, i kam shtjellu para shumë vitesh, më shumë se 5 vitesh, kanë qenë gjërat e para që kam ba, është biles një playlist e vjetër, të cilën mendoj se do ta heq kur të plotësohet kjo reja, por e kam vënë që ato që kam thënë e kam shkruar janë asgjë në krahasim me këto që më dilin tani pas 5-6 vitesh, sepse janë me të vërtetë një pusë pafund dhe do ta shikojmë. Nuk janë as pak si thuhet for granted apo garantume as si thuhet pra që janë kështu që i dim, nuk është as pak ashtu. Atëherë, pse adhurojmë Zotin? Zoti nuk është si punë egocentriku që do të më adhuroni se kam nevojë për adhurimin tuaj, as i hyn në xhep. Adhurimi jon thonjza. Thonjza, në kuptimin që nuk i shtojmë gjë sepse Zoti është qenj, në kuptimin Zoti është ekzistenca, por në kuptimin që është pra perfekt në mënyrë absolute, nuk ka nevoj as pak që ne t'i shtojmë as i gjati, kështu që adhurimi në animon ne, jo Zotin. Pra ne adhurojmë Zotin, sepse kështu vihemi në përmaset e duhura drejti, e vëm vetën në vendin e duhur. Zoti është krijusi, ne jemi krijesa. Duken gjana krejt banale, por dhe të shikojmë kur të bëhen mëkate si nuk janë as pak banale. Të gjitha urdhëresat pra e tjera, edhe gjitha qiet e kësaj bote vinë sepse harrojmë këtë rend përpara Zotit, pastaj gjitha gjërat e tjera. Duke qenë se ne shpeshherë e harrojmë këtë rend në jetën tonë edhe në përditshmërinë tonë, këtu flas edhe për veten time se 10 urdhëresat na prekin secilin prej nesh. Pra, atëherë do thotë që pra secili nga ne ka nevojë që ta thellojë këtë urdhëresë. Okej, okay, fillojmë me një herë, normalisht nuk do të mbyllim son të këto urdhëresën e parë, sepse ka, ju thash, jeshtë zëgonin shumë për të falë mbi të, kështu që son të bëjmë vetëm një piesë të urdhëresës e parë, edhe piesën konkretisht që quhet mëkatet kundër urdhëresës e parë, që janë mëkatet kundër tre vyrtyteve teologale, feja, shpresa dhe dashuria. Thamë e para që janë, objektivisht, pra kemi fjalën objektivisht, janë mëkate të rënda, objektivisht, ë. Çfarë do thot? Pse themi objektivisht kuptimin që po nuk qen ato dy kriteret e tjera që kemi fol, pra, të vetdijes dhe të konsensusit, për më tepër shikoni videon e mëkatit të rënd. Nuk mund të themi që është tamam mëkat, mund të ketë ndaj shfaqsim, ndaj gjë kështu se ulet faji e tjerë. Por në përgjithësi, pra, janë çështje, materie të rënda, gjitha ato që do të themi tani. Sonte to nuk duhet të imagjinojmë se janë njerëz të mërshëm, vrasës, kriminela, gjëra të mërshme që i bajnë të mëkate,
ka edhe njerëz mjaft të sinqert edhe të drejt në jetë, mund kemi edhe ne mund të njohim shumë njerëz të tillë, por që I bajnë këto mëkate. Do t'i shikojmë. Edhe këto janë mëkate të rënda e para sepse na bajnë shumë keq neve, zemrës son edhe na pengojnë jashtëzakonisht shumë me qenë të lumtur edhe në paqe. Me këto mëkate njeriu është e kohë që thotë jetoj mirë, mirëqenien që dush, nuk jeton dot I lumtur. Atëherë mëkatet kundër tre virtyteve teologale, virtytet e krishtera teologale. Çka janë to virtyte teologale? Janë tre pra, feja, shpresa dhe dashuria. Këto virtyte futen nga vetë hyj në shpirtin e njeriut. Këto feja, shpresa dhe dashuria, dhe çfarë bëjnë? Na japin kapacitetin për të njohë dhe për të dashur Zotin në mënyrë mbi natyrore. Pra, ta dallojmë virtytet teologale, feja, shpresa dhe dashuria. Do shikojmë si nuk I dim as pak se çfarë janë feja, shpresa dhe dashuria, nuk janë ato që menojmë ne. Paktën jo vetëm ajo. Dallojnë nga virtytet kardinale, nëse do flasim herë të tjera për këto virtyte kardinale. Sepse vetëm Zoti mund t'i fusë këto virtyte në nepër. Nuk mund t'i arrim vetëm me vullnetin e njeriu sado që të mundoheni, sado që të mundohemi, as pak. Dhe na lejojnë që ta njohim Zotin jo vetëm me fuqitë natyrale të shpirtit, por në mënyrë mbi natyrore. Janë diçka e madhe pra. Ndër këto treja, më e madhja është dashuria. Pra midis fesë, shpresës dashurisë, më e madhja virtyt është dashuria. Dashuria do ta shikojmë, quhet ndryshe në greqisht agape dhe në latinisht caritas. Jo caritas siç e dim gjithë, por është gjatë tjetër, do ta shikojmë. Pra, më e madhe është kjo agape. Do ta quajmë shpesh agape për mas me ngatrumë atë dashurinë që menojmë ne që e kena ne me njën ton. Do ta quajmë shpesh agape pra. Do ta shikojmë se nga ka dalë kjo agape. Pra është diçka shumë e rëndësishme dhe pa agapen, e kemi thënë kur kemi fol për parajsën, për më tepër shikoni parajsën, tek playlista gjërat e fundit të njerëzit po deshtet, që nuk mund të jemi të lumtur dhe nuk mund të hym kurrë në parajsë, nëse ne nuk kemi agape, nuk kemi këtë dashurinë që për cilën do të flasim këtë lloj virtyti teologal. Pra, mund të themi që na thot letrën e parë drejtuar Korintasve nga ku kemi nxjerr këto tre virtyte, I kemi shpik ne, jo. Na thot Shëmpali, pra letra që është fjala e Zotit edhe letra të Shëmpalit në Bibël, tani mbetet feja, shpresa, dashuria. Këto trija, por se më e madhja ndër to është dashuria. Na thot pra Shëmpali në fjalën e hyjit. Okej, ti marrim me radhë, për para se të flasim për mëkatet kundër këtyre tre virtyteve, do të flasim për virtytet në vetvete se çfarë janë, sepse vetëm po e kuptojmë se çfarë janë virtytet, mund të kuptojmë se çfarë janë mëkatet kundër tyre pra. Mëkatet kundër fesë. Së pari pra, çfarë është virtyti teologal I fesë? Për ta kuptuar se çfarë është virtyti teologal I fesë, desha t'ju kujtoj, sidomos ato që I ndjekin në përgjithësi, domethënë këto lloj takimesh, kur kemi fol për pravdekshmërinë e shpirtit edhe për ferrin, purgatorin dhe parajsën, pra në gjërat e fundit të njerëzit, kemi thënë që pavdekshmëria e shpirtit, nëse e mani mend, mund të arrihet edhe vetëm nëpërmjet arsyes njerëzore, pra ne nëpërmjet arsyes, pa pas nevojë për fenë, për këtë fe për cilën ne të fol për këtë virtyt, ne mund të arrijm në atë gjan pra që në shpirti është I pavdekshëm. Kurse në çështjet e tjera, pra në ferrin, për ferrin, purgatorin të parajsë, kemi thënë që nuk mund të arrijm nëpërmjet arsyes njerëzore, por nëpërmjet fesë, vetëm nëpërmjet fesë. Pra kjo është ky ndryshim na bëi me kuptu për çfarë kemi fjalën. Ky është pra virtyti I fesë. Pra, për kufizim, na thot katekizmi I Kishës Katolike, feja, virtyti teologal I fesë, është ai virtyt falë të cilit ne besojmë në Zotin. 1. 2. Dhe në gjithçka që ai na ka zbuluar dhe thënë. 3. Dhe që Kisha e Shenjtë na propozon që të besojmë. Pse? Sepse vetë Zoti është e vërteta. Kjo është pra për kuvizim. Duket sikur s'kemi thënë asgjë, por kemi thënë shumë gjëra. Pra, nëpërmjet fesë, besimtari I braktiset tërësisht Zotit dhe lirisht. Virtyti fes është një virtyt shumë I rëndësishëm. Edhe pa të e para mund të themi si jemi besimtar, s'ka as I besimtar pa fe. Edhe deri këto e arrim. Po nuk mund të besojmë Zot. Edhe këto deri këto e arrim. Pra, një do ta shikojmë kur të flasim për ateizmin, nuk do të jetësonte, një ateist nuk e ka virtytin e fes. Patjetër, kuptohet. Por nuk mjafton kjo as në ato që Zoti na ka thënë
pa fen, pra nuk mund të besojmë. A, kujdes, kjo pun tjetër. Dhe që na ka zbulu. Për ça, çaj në të fol. Gjitha pra ato që na thot doktrina Kirës Katolike, gjitha gjërat që ne po munohemi me thënë këtu në përtakime. Kemi fol për shkakun për ferrin, purgatorin, për rajsin. Kemi fol për shtatë sakramentet e Kirës Katolike më parë. Gjitha këto gjëra pra, që na i ka zbulu Zoti dhe Kisha e Tij, na i ka thënë, ne nuk mund t'i besojmë pa pas virtytin e fesë. Na duken prralla me bisht. Kjo nuk do të thot pra që ne duhet të besojmë si dele çorre, se e kemi not këtë gjë që njerëzit mendojnë se besimtarët janë si pun delesh çorre. Por, pa u informu mirë, pa vërë në levizje menjen tonë, arsyetimin tonë. Përkundrazi, si që po mendojmë me shiku së bashko, duhet të jemi shumë të informum, që të dimë dhe të kuptojmë atë që Zoti dhe Kisha na zbulojnë dhe na propozojnë. Që nuk janë gjana pra për njerëz që jo bajnë lavash truni, nuk është kjo feja katolike, as gjana as rena me bisht, por janë gjana që vetë Zoti, Jezu Krishti, na i ka zbulu. Pra, kuptohet që mënyrat e ndryshme të mëkatumit kundër fesë, kundër këtij virtyti pra kaq të rëndësishëm, janë mëkate objektivisht, edhe e kuptum se çfarë do të thonë objektivisht, se duan edhe dy kriteret e tjera, pra, janë mëkate objektivisht të rënda. Kjo do të thotë që duhet të rrip në rrëfim, pra edhe sonte nëse ndonjëri prej nesh e vëre që i këtë lloj mëkati mund ta ketë akoma, sepse do shikojmë që mund të jenë këto lloj mëkatesh. Duhet t'i rrëfejm, duhet të pendohemi e para për ta dhe t'i rrëfejm. Edhe nuk duhet të marim kungimin e shenjt pa i pas rrëfy për para. Duhet i kërkojmë pra Zotit, Zojës Mari, ndimen që të pendohemi për para se t'i rrëfejm, pendohemi. Sepse në qofë se nuk pendohemi as në qasin e fundit tjetës, ndajemi përfundimisht nga Zotit dhe shkojmë në ferë, se janë mëkatet të rënda. Cilat janë mëkatet kundër fes, kundër vërtytit të fes? Një. Dyshimi vullnetar rreth fesë. Çfarë do thot? Ta shpjegojmë. Është kur një njeri lë mbas dore ose refuzon që të besojë në atë që Zoti na ka zbulu ose në atë që Kisha na propozon që të besojmë. Është shumë rëndësishme pa të kuptojmë që këto mëkate nuk janë të rralla, besoj se tash apo e kuptojmë gjithnjë më shumë sot. E para nuk janë të rralla në ne ose ndër ne, edhe ndër familjarët tanë, edhe ndër njerëzit tanë të afërm. Ka shumë njerëz ndoshta edhe ne që po nigjojmë që ushqejnë dyshime vullnetare ndaj vërtetit të fesë. E para s'duhet minimizojnë, se ne kena zakon edhe i minimizojmë. S'duhet banalizojnë të mëkate, se tham janë mëkate të rënda, sigurisht mëkati i rënd me vra, mëkate të rënda. Edhe nuk duhet i justifikojmë që sheqiri është i lirë me besuat të që donë, rëndësi ka me qenë njëri mirë, mos mi bë keq kujt, jam rregull. Që rëndësi ka, a besoj se ekziston ferri ajo. Kur shkoj, kur të shkoj e ne, ta po e di. Ta po më del surpriza. Duhet kemi parasysh që një njëri i cili nuk ka një besim të mirë dhe një fe të fort, nuk ka një marrëdhënie të mirë me Zotin. Nuk ka besim të vërtet në Zotin, sepse në qofë se Zoti, edhe po në qofë se duhet ta heq me një herë, se me Zotin s'ka asnjë në qësë, por po e themi për ta kuptu, qofë se Zoti është e vërteta, dhe pra heqim qofë se Zoti është e vërteta, atëherë pra duhet të besojmë, dhe nuk duhet të vëmë në dyshim atë që ai dhe Kisha ti, se shpesh ne vëmë në dyshim atë që na thot Kisha, jo atë që na thot Zoti, por duhet kuptojmë që atë që na thot Zoti dhe Kisha janë njëjta gjë, na i thonë pra duhet ti besojmë atë që ato na i thonë. Që do të thot dyshim vullnetar rreth fesë, një shembull konkret. Një vërtetë fesë tonë, që vetë Zoti Jezusi e vërteta pra, na e ka zbulu është që në fund të botës, në gjykimin universal, kemi folë kur kemi folë për gjyqin, trupi se cilit prej nesh do të rinjallet. Kjo është besimi i fesë, feja na e thot këtë gjakë, cila fej pra, i ky vërtit të legali fesë, na e thot i këtë gjakë. Pra, rinjallet e trupit është një vërtet e palekunçme fesë tonë, edhe ne duhet të besojmë për fe, pra për vërtit të fesë. Fal vërtytit të fesë. Qofse një njeri, zam si e ka emrin Gjergji, se për herë Gjergjin marrim parasysh, që është i pagzuar, që është i rritur katolik, por për shembull jo praktikant, nëse siç janë shumica, duke pas shumë influencë nga shok budist, fillon e beson në teorinë e reinkarnacionit, a rimishërimit, as i ta quajmë pra, atë që shpirti pas vdekjes futet në një trup tjetër etj. Teori që qose dim se që është rinjallje për trupit e sa është e vështirë me e kuptu që është në kundërshtim direkt me të vërtetën e rinjallje së trupit, pra me të që në thot feja katolik. Atëhere,
Çanot, deri këto, okay, Gjergji s'ka qenë fort i informuar, pak si i pafajshëm, gjysmë i fajshëm si doni. Qofse dikush ja thot Gjergjit, ze nëse një gjën këtu në YouTube, Gjergji, edhe ai pra pa keq përpara, pra si shumica e njerëzve dyshohet mbi ringjalljen e trupit, se nuk ishte përshëmë i mirë informuar, e merrte me të lehtë, nuk e dita pak se çfarë thot kisha e tjerë. Qofse Gjergji e kupton cila është e vërteta, ai duhet pastaj që nga i moment që ja thon, ja duhet t'ja thon edhe i fije mirë, jo kështu kot, që ja thon këtë vërtet, ai duhet ta besoj këtë të vërtet. Pik. Nëse Gjergji vullnetarisht, edhe pse i mirë informuar në gjitha mënyrat, e refuzon këtë të vërtet të fes, duke vendosur që të besojë në teorinë e reinkarnacionit, sepse i duket më bukur, më cool, më in çka diunë, atëherë Gjergji kryen një mëkat të rënd të dyshimit vullnetar ndaj fes. Kjo ishte pra. Kështu që shikojmë se nuk janë gjana larg nesh. Ka plot, më vjen ndërkohë që flas emra, fytyra njerëzish e tjerë tjerë. Fatkeqësisht, nuk është diçka e bukur. Dyshimi i pavullnetshëm. Ky është pak më ndryshe sepse është pikërisht i pavullnetshëm. Çfarë është ky? Është kur një njeri heziton që të besojë, ka vështirësi për të kapërcyer kundërshtimet që i bëhen fes, ose ka një ankth të madh të lidhur me errësirën që mund të rrethojë fen dhe çështit e saj. Ky lloj dyshimi, nëse ne i hapim derën pra dhe e lajmë vepru brenda nesh, se i keqi pastaj mrapa në këto pika vepron shumë, mund na çojë drejt verbërisë shpirtërore. Kur, çfarë kjo është e tmerrshme për verbëria shpirtërore, kur gjërat e fesë nuk kanë më asnjë lloj kuptimi, të vërtetë që na thuhen në këtë aspekt na nuk na duken më të vërteta, na duken ca mashtrime ose ca budalliqe pa vlerë. Prandaj është shumë e rëndësishme, duke qenë se pra edhe dyshimi i pavullnetshëm mund të na çojë në një gjendje të rrezikshme të shpirtit, është shumë e rëndësishme që ne të kujdesemi për dhuratën që na ka dhënë Zoti të fesë. E kuptuam pra që këto janë dhuratat e Zotit, si feja, si shpresa, si dashuria, sepse thami fut Zoti brenda nesh. Si fut, së pari nëpërmjet pagëzimit normalisht, pra, sapo marrim pagëzimin secili nga ne, i ka ato të mbira si fara, edhe pastaj i fut nëpërmjet sakramenteve, nëpërmjet lutjes, se gjithnjë më shumë mund të forcohen, rriten e plasmohen gjithnjë më shumë. Por këtë dhurat pra ne, si çdo dhurat tjetër, si për shembull na dhurojnë një makinë, sërse e lajmë aty në garazh dhe pluhur dhe si përdorim, as si pastrojmë, as kujdes na fare për të. Duhet kujdesemi pra. Nuk duhet ta lëmë mas dore, duhet ta vëmë në qendër të jetës sonë, ta ushqejmë fen ton duke thelluar gjithnjë më shumë. Këtë që në një farë mënyrë na tumunu ne me ba me këto takime. Shpresojmë të arrijmë sadopak. Po ashtu mjafton që besojmë në një të vërtetë të fesë, të mos besojmë falë në një, sikur për shembull ajo puna e ringjalljes trupe që Gjergji vendosi mos me besu, sepse s'don me besu. Mjafton që të mos besojmë në një të vërtetë të feson katolike dhe gjithë feja bie poshtë. Ego. Prandaj është mëkat i rënd pra. Bie në gjithë feja. Edhe sikur tonë gjërat e tjera ferin, gjithato ti besojmë. Qofse mjafton një gjamë mas me e besu nga ato që na thot doktrina, dogmat e kishës katolike që na thot Jezusi, mjafton një bie e gjithë feja poshtë. Pse? Sepse është themeli mbi cilin kemi vën fen tonë që bie poshtë. Bie poshtë besimi që ne kemi mbi Zotin. Duke qenë se Zoti është e vërteta, prandaj ne i besojmë për këto gjana që ai dhe kishë na thonë. Nëse ne nuk besojmë edhe vetëm një gjanë që ai na thot, do thot që ne nuk besojmë më në Zotin. Se Zoti o është e vërtetë absolute, o nuk është. Ska vit të mesme si ne që ka herë thojmë rena, ka herë thojmë të vërteta. Ai është Zoti, thot për herë të vërtetën. Në të njëjtën kohë, edhe këtë gjë gjithashtu dume, kam qejf që ta specifikoj, sepse mund të lindin skrupuj, edhe mund, për shkak mund të më lindin kur i lexoj këtë gjana, kur i shtjelloj, nuk duhet shqetësohemi, pra mos bim në skrupuj të eksagjeruam, nëse për çdo dyshim që na vjen në mendje. Edhe dyshimet që mund të shërbejnë për rritjen tonë shpirtërore, edhe pra edhe ato mund të shërbejnë për një njohje më të thellë me Zotin. Edhe unë për shembull personalisht kam qenë mjaft ignorant ndaj fesë përpara, si shumica e njerëzve në Shqipëri besojnë, nëse edhe neglizhente, thonë ça dush, kisha dyshime pafund etj. Por fal dyshimeve në zemrën time, edhe fal njerëzve të tjerë që më nxjerrin kundërshtime edhe dyshimet e tyre, duke munduar që të hidhnin poshtë edhe atë pak fe që kisha përpara, Zoti ka përdor këto, pra që ta filloj gjithnjë më shumë fen time.
kjo gjë vlen për secilin prej nesh. Kështu që nganjëherë dyshimet, nëse nuk shndrohen në mëkate, të vullnetshme që zdumnem, mana me besu e tjerë, atëherë pra me zemër të hapur mund të na bëjnë që të thellohemi në fe. Por kujdes pra se një gjë është me pas dyshime mu thellu, një gjë është mos me pas atë që ne quajmë pra mëkati tjetër, mos besim. Pak a shumë janë të afërta, pra, gjitha këto dyshimi vullnetar, jo i vullnetshëm, mos besimi, janë futen, domethënë, janë afër njëra tjetrës, kanë një ndryshim të vogël midis tyre. Mos besimi është mos kujdesja për të vërtetën që na është zbulu, ose refuzimi i vullnetshëm për ta pranuar këtë të vërtetë. Pak a shumë pra po flasim për një ndër gjëna. Këtu kujtojmë një mos besues të madh, një apostull biles që kanë ndërt me Jezusin tan kohën që skapon nga Jezusi, mrekullia gjëna, i cili pra ishte mos besues ndaj së rinjallis se Jezusit, nuk besonte pra se Jezusi është rinjall, edhe dim që Jezusi shkon aty i thot shtire gishtin të në vrimat e durve dhe të krarorit, edhe që i thot mos i njëri që zbeson, por besimtar. Pra i thot Shën Thomas, normalisht. Një tjetër mëkat kundër fes, a kjo është shumë rëndësishme. Herezia, që është herezia? Do ta kemi një gjuhë, pra tjetër heretikët, herezie, kështu, është mohimi kokëfort edhe këmbëngulës, pasi të kemi marrë pagzimin, pra për pagzuarit flitet, gjithmonë këtu po flasim për pagzuarit, i një apo disa të vërtetave që duhet të besojnë për fenë katolike dhe hyjnore. Do me thënë që janë të zbuluara nga hyj dhe nga kisha ti e shenë katolike, gjithmonë këto të vërtete pra për cilat po flasim të ankohen. Herezia është mëkat i rëndë. E para, këtë e thamë për gjitha, edhe është shumë i rrezikshëm, sepse në qofë se njëri u nuk pendohet, me të vërtet rrezikon që të humbet përjetësisht në ferë. Përveç kësaj, në qofë se njëri heretik është edhe, për shembull, pak si karizmatik në kuptimin e karakterit, personalitetit, tërheqës, mund të arri pra tërheqë pas vetes, ka nuk të gjana në pafundësisht në historinë e kishës, mund të arri të tërheqë pas vetes edhe njerëz të tjerë që i shkojnë mrapa, për shkak të ignorancës, për shkak të dezinformimit, për shkak të zhgënjimeve që mund të kenë pas personale me kishën katolike etj etj, duke vënë në rrezik kështu jo vetëm shëlbimin e vet ky heretiku, por edhe atë të njerëzve të tjerë që e ndjekin. Sepse kushdo që del jashtë kishës katolike, duke u larguar të vërtetave që zbulon kisha dhe Zoti pra për shëlbimin ton, i largohet gjithashtu mjeteve të shëlbimit që kisha na ofron që janë pafundësisht. Në kishën katolike ka pafundësisht mjete shëlbimi, më shumë asnjë fe tjetër, absolutisht, i largohet pra shëlbimit, duke u largu kishës katolike, praktikisht. Edhe i afrohet duke u largu shëlbimit gjithnjë më shumë, s'po themi që e ka sigurt, por është në rrezik të madh. Edhe i afrohet humbje superie, në qofë se nuk pendohet, qofë se pendohet, okej, po në qofë se nuk pendohet, është keq puna. I afrohet humbje së përjeshme, pra ferrit. Në këtë mënyrë, njeriu që del jashtë në kisha katolike, sepse me njëherë pra heretiket janë jashtë bashkësisë së kishës katolike. Disa shemboj herezish, thjesht për t'i ditë, mund t'i edhe t'i kemi një gjuhë, janë herezia doktrinës dualiste, janë ato katarët ose albigjezët, ato me cilat Shën Dominiku i Guzmanit, themelusi i dominikanëve, ka luftuar shumë kundër këtyre doktrinave heretike, kundër këtyre heretikëve, luftonte sidomos për me i kthy, pra për me i fut në kishën katolike se e dinte se e kanë keq punën. Për atë që po flasim. Edhe pra ato besonin në ekzistencën e Zotit si Zoti i mirë dhe Zot i kishte Zoti i mirë edhe kishte Zoti i keq, pra budallëk pafund. Zoti është veç i mirë. Monofizizmi që besonte se në Jezu Krishtin ishte e pranishme vetëm natyra hyjnore, budallëk edhe kjo sepse është e pranishme natyra hyjnore dhe njerëzore. Janë të pranishme dy natyra në të, në një person të vetëm. Mesalianët që mendonin se demonët, kjo akoma dhe ma shumë budallëk, nuk shqiteshin nëpërmjet sakramenteve, por vetëm nëpërmjet lutjeve të vazhdueshme, kjo ishte nesë. Ko lexova këtë, thash me vete. Njeriu që nuk shpik. Mund të qelloj që të kemi një apo të kemi në njëri edhe afër nesh që është heretik, kujdes, sepse nuk janë heretikët, nuk janë gjana të largë, këto janë ato heretikët e mëdhej që kanë, u thash, kanë tërheq njerëz, janë bë formalisht heretik kundër kishës, kundër papës etj etj. Por mund të jenë heretik pra në kuptimin që e kundërshtojnë në të vërtetë të fesë. Por kujdes pra mos të hymë edhe këtu në skrupuj të mërshëm, edhe pse duhet lutemi për këto lloj njerëzish,
mohimi duhet të jetë këmbëngulës edhe kokë fort. Pra njëri u bindet për të kundërtën, pra të kundërtën e kësaj të vërtetës, edhe pse tjerët mundon me këshëllu, me informu, me këthy drejtësës e vërtetës e tjerë. Nga një herë, heretiku mund bëhet aq i rrezikshëm, sa është gati pra të dalë kundër kishës, kundër papës, kundër gjithve, për të mbrojt idejnë e vetë heretike në mënyrë këmbëngulëse, është plot historia kishës me njerëz tillë. Kemi shembullin e kujt e Bruno Cornacchiolës. Shembulli Bruno Cornacchiolës, që është një njeri i cili, ja, tani po të arrim pak të Brunoja. Shembulli prej Bruno Cornacchiolës është ky vizionar i Zojës. Besoj se ndoshta asnjë gati si njëri për jush nuk e njeh, është nuk është shumë i njohur në botë, po këtu në Rom po. Është vizionar, si quhet pra veggent, ai që ka pa pra Zojën. Mari, kjo ka ndodhur në zonën Laurentina këtu në Rom. Tani është në shenjtërore aty. Edhe ky pra ishte pak zurrit katolik e tjerë, ishte bë protestant edhe heretik. Konkretisht, çfarë herezish kishte ky? Kundër dogmave të kishës mbi Zojën Mari, nuk besonte pra absolutisht, jo vetëm që nuk besonte, shkonte kundër, përgatiste pafundësisht fjalime gjana për me shku kundër dogmave të Zojës, pra të ngjitjes së Zojës në qiell, gjitha festave që ne edhe i festojmë, të Zojës së papërlyme etj etj, pra si besonte dhe shkonte kundër këtyne, përbiles, kjo është shumë interesante, Zoja Mari i është shfaq para fëmijëve të tij, pastaj mrapa atij, pikërisht kur ai po shkruante aty në një vend pra këtu në Laurentina në Rom, kishte dalë me fëmijët për çef, ato po lunin futboll, po lunin me top, ky po shkruante një fjalim, fjalimin e radhës për ta mbajtur kundër Zojës Mari, kundër dogmave të Zojës, që Zoja nuk është e papërlyme, që Zoja nuk është në gjithë në qiell me trup e me shpirt, etj etj, pra absolutisht heretik absolut. Edhe i ndodhe papritura, njëri nga fëmijët humb topin. Ky i shkon mrapa sepse fëmia i kishte shkuar mrapa topit, atëherë ky i shkon mrapa fëmis, ku je? Edhe e gjen fëmin në gjunjë, në ekstaz. Kishte hyrë në trans, në ekstaz, pra sepse po shikonte diçka, në fakt ishte Zoja kjo që po shikonte. Pastaj edhe ky i afrohet, e thotë ç'o po ndodhe? S'mund ta lëvizte fëmin, ishte basi si mal, pra i pa lëvizshëm. Atëherë ky i afrohet një shpellë, që tani quhet kjo shpella e Zojës së Zbulesës, kështu quhet kjo titulli i Zojës Mari. Edhe papritmas a shikon pra në këtë shpellë, tani është bashkë interiore, pra atko ishte shpellë kështu e braktisur, shikon figurën pra e Zojës, shikon shfaqet Zoja Mari edhe i thot, sikur e shikojmë falnis, s'ka arrit akoma, i thot kthehu në gardhin e shenjt. I thot kthehu në gardhin e shenjt. Kthehu në gardhin e shenjt. Pra, do thot, e kishte fjallën për kishën katolike, e kuptojmë pra. E kishte fjallën për kishën katolike. Ja, besoj se shikoni, kjo është Bruno Cornacchiola, këtu në foto, edhe Zoja e Zbulesës, pra, ja shfaqe veshur kështu me Biblën në dorë, e veshur në këtë mënyrë, është shumë interesante historia ti, shumë interesante. Okej, kjo pse sola? E sola pra sepse u rrejtja këti njëriu për para, kishte që u denat pikë, sa ai vërdallisej me një thik se një ditë e tjetër thosht ai do të vriste papën. Papën pra kishës, papën e kishës. Kjo që donte me vra papën. Nga që e urrente, urrente kishën katolike, e urrente dogmat e kishës edhe shkonte kryesisht kundër tyre. Pra heretikët janë më lejoni që ta them këtë fjalë, janë të rrezikshëm. Janë të rrezikshëm e para për veten e vet, e dyta për njerëzit e tjerë. Kështu që, duke qenë heretikë të rrezikshëm, çanodh shkishërohen. Kur heretiku është formalisht heretik, pra që kisha merr vesh që është heretik, shkishërohen. Pra, nxjerrin jashtë bashkimit me kishën katolik. Shembull, një tjetër shembull, sepse tham shembull një heretiku që u kthy në një në katolik të vërtet, tash u bukthy katolik, masi u shfaq Zoja, është u bë ultra katolik. Por kemi shembull e njërit që kanë fatkesisht nga katolik përbiles edhe prift, është bë heretik. Nëse disa prej jush e njohin, unë këtë shembull mi ka frymzuar shpirti shenjtë sepse asnjë nga këto nuk e kisha menduar që mund t'i thoja. Por nëse pra disa prej jush i kanë njohur këtë lloj njerëzish apo i kanë frekuentuar apo njohin njerëz që i frekuentojnë, është mirë pra që ti dim, që ti mbajmë sa më larg.
prifti, ose më mirë ish prifti katolik, Don Claudio Gatti, është themeluese e një komuniteti që quhet Nëna e Eukaristis, duket në qose s'gaboj, tani nuk e pash me vëmendje, më duket nuk është më, po është, jam pothuajse sigur që nuk është më, dhe më thë nuk është ka vdekur. Ky prift, edhe pse i thirrur disa herë nga kisha katolike për ndryshu sjelljen e tij, sepse kishte dal pra haptas kundër disa gjanave në këtë komunitet, ndodhin gjana pak si çuditshme, mrekulli, pseudo mrekulli mund të themi, eukaristike etj etj, ka shku jo vetëm në mosbindje ndaj kishës dhe ndaj prorëve të tij, por kjo është kulmi i kulmeve, është vetë deklaru i peshkëv me gjitha fuqitë e një peshkvi, edhe pse jo i urdhëruar nga kisha, pra ishte prift i thjesht. I ka hyp menje, kështu pra thoshte, që këtë urdhërim ja kishte bë vet hyj atë. Edhe ai nuk duhej t'i binde njerëzve, por Zotit. Këtë fjali e kena një gjuhë prej shumë njerëzve, ndoshta edhe ne menojmë fije këtë. Po ky kishte marrë seriozisht këtë fjali. Për këto herezi, janë herezi pra, sepse asnjë peshkëv nuk mund të vet deklarohet, sado që të konsiderohet i aftë, por është kisha që e emëron, që e urdhëron, i urdhëron gjithë peshkvit. Absolutisht, për më tepër mund shikoni, kemi fol gjatë në sakramentin e urdhrit. Kështu që ai jo vetëm që është shkishëru në atë kohë, por i është aplikuar edhe ajo që quhet një tjetër mas disiplinare, suspensionat ad divinis, që do thotë që nuk mund të kremtonte më asnjë sakrament. Dhe në qoftë se i celebronte, kryente sakrilegje shumë të rënda, sakrilegje, mëkate shumë të rënda. Megjithatë, ky pseudo i peshkëv ka vazhduar me celebrim meshën dhe sakramentet. Pra, edhe Që do thot kjo pra, kjo i vazhdojnë të i celebronte në atë komunitetin e ti. Heretiko, sikur se po e shikojmë, pra ndaj është ka që rëzikshme me qenë heretik për vetën e vetë e para, nuk e vënë re që është heretik, edhe ka shumë të vështirë të pendohet, sepse është i bindur për vetëtsin e gjanave që menon dhe që thot. Kujdes, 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 larg nga herezia, larg nga heretiket, mu lut për gjithë, mi i dash të gjithë, por larg nga herezia. Mëkat i rënd dhe i rrezikshëm. Një tjetër mëkat i rënd është apostazia. Apostazia. Tani, që është apostazia? Apostazia është, ndryshe nga heretikët, pra që thamë që kundërshton një ose disa të vërtetat fesë, e i përmendëm sa shembuj, është hedhja poshtë totale e fesë e kryshterë. Për shembull, kur një njëri kalon nga feja kryshterë një fe tjetër, kjo bën apostazi, mëkat shumë i rënd. Duhet kemi parasysh që të dalim nga kisha shenjtë katolike, pra nga feja katolike, përsërisim prapra, do thotë, sikur i tha Zoja Bruno Konakjoles, që të dalim nga gardhi i shenjtë. Prandaj i tha, kthehu në gardhin e shenjtë, taman si gardh ku futen delet, si mund quhet gardh, si ta përkthej taman. Pra, siç i thoi Zoja në italisht i thoshte Santo Ovile, pra, pak a shumë gardhi mund të jetë. Që futën delet, pra rrinë aty, edhe rrinë mirë edhe janë të sigurta në kishën katolik. Jashtë, jo. Jashtë, jo. Pra, i largohemi shëlbimit, futimi në durët e të keqit djallit. Kjo është pra që të largohemi nga feja katolike, në qofë se, sidomos, flasim pra, në qofë se jemi të pakëzuar me të rritën katolik e tjerë. Mund të ketë rrethanat fort edhe arsye nga më ndryshmet për cilat një njëri arrin të refuzoj totalisht fejnë katolike. Nga një herë mund tjetë mos formimi, nga një herë mund tjetë fakti që në nodhë shpesherë kjo gjapë, jo? Njëri thot, hajtë suban nami, s'ka vra njëri, fetë janë si partit politike, se cili beson fenë që dënë. Edhe duke me nuk shto, njëri u kalon kolaj nga një fenë tjetër, në përshamu ka dal mod me u ba budista, me besuat a filozofit orientale. Po ashtu katolikët, kjo është fenomen më i përhapër në Shqipëri, që katolikët që kthehen në musliman, edhe kjo është karakteristike, për t'ju ofruar për shkak të kulturës familjes së tjetrit, sidomos vajzat kur janë katolike me djalin musliman, për të bërë që të mundur që të martohen me të e tjerë. Këto pra janë mëkat të rënda, edhe quhet apostazi. Gjithashtu, tani dua për 2 minuta për të folur pak më bukur, le të themi, për këtë apostazinë, për ta kuptuar se çfarë do të thonë tamam apostazia, edhe sa e rëndësishme është për ne njerëzit mos me muhu fenë tonë në njërzit në besimtarët, du që t'ju vendosë të video që kam përgatit të shkurëtër, ja tani po e ndaj një sekund me ju, është një video pra mbi një prift nga Iraku, i cili
ka vdekur kohët e fundit dhe është martir. Praktikisht martir. Ja, tani do e ndaj. Tani shpresoj që ja, tani po e ndaj. Mos u shqetësoni, jeni në kanalin e duhur, gjithë një kanali katolik, dashuria nuk shuhet kur. Dhe kjo këngë, kaq e bukur, kaq mallëngjyse, e kënduar ndaj Allahi, pikërisht ndaj nënës së hyjit, sikurse quhet Zoja Marina arabisht, nga zëri drithërues i At Ragid Gani. At Ragidi, një prift i kishës katolike Kaldee. At Ragidi nuk pranon që të braktisë popullin e tij, edhe pse mes rreziqeve, vuajtjeve dhe përsekutimeve të pafundme. Edhe pse do të kishte qenë zgjidhje më logjike, më pak e rrezikshme. Ai ka rrezikuar gjithçka vetëm e vetëm për të shërbyer Zotin. Ndërmjetësimeve të tij në Rom, ai kthehet në Irak, ku vazhdon ministerin e tij priftëror, duke u shpenzuar ditë e natë për delet që Zoti kishte vënë pranë në kishën e tij në Mosul. At Ragidi ishte i pandalshëm, derisa një ditë, më 3 qershor të vitit 2007, pikërisht në festën e rrëshajve, disa burra, disa ekstremist, disa që mbi dashurinë e Zotit dhe tjetrit dinë shumë pak ose as pak, vendosin që ta ndalin atë, ose të paktën ashtu mendonin ata. Pak përpara perëndimit të jetës së tij toksore, At Ragidi kishte shkuar që të vizitonte prindrit e tij për pak minuta dhe u kishte dhënë një foto të tijen të madhe, duke ju thënë: "Kjo foto është për funeralin tim. Kështu që mos keni nevojë që të shqetësoheni se cilën foto duhet të zgjidhni për mua." Dhe pas këtij gesti kaq mallëngjues, ai shkon që të celebrojë meshën e shenjtë, ajo që do të ishte mesha e tij e fundit. Dhe duke dal nga meshe e prisnin këta burra terrorist që e pyesin: "Pse nuk e ke mbyllur kishën? Pse? Kemi thënë që ta mbyllësh." Dhe ju përgjigjet: "Si mund ta mbyll shtëpinë e Zotit?" Pastaj, pas kësaj përgjigje, At Ragidit i është dhënë mundësia që ta refuzojë fenë e vet, pra që të bëjë apostazi. Dhe ai ka refuzuar që ta bëjë. Atëherë e kanë gjuajtur disa herë, atë së bashku me diakonët që e shoqëronin. Dhe ja, këto fjalë të At Ragidit, pikërisht në këtë festë të madhe të Korpit të Krishtit, mund të na ndihmojnë edhe ne në dobësi dhe vështirësitë tona, për të mos e humbur fenë edhe mes përsekutimeve, të dobësive, të vështirësive tona, të vogla dhe të mëdha të jetës sonë. Dhe ja, ku martiri i kohëve fundit At Ragidi, por edhe gjithë martirët e tjerë të fesë e kanë gjetur forcën e tyre. Ka ditë në të cilat ndihemi dobët dhe plot me frikë, por kur e mbaj Eukaristin, unë them: "Ja qengji i hyjt, ja ai që shlyen mëkatet e botës, unë ndjej forcën e ti në mua." Kur unë mbaj ostin e shenjtë në duart e mia, në të vërtetë është ai që po më mban mua dhe ne gjithve, duke sfiduar terroristët dhe duke na mbajtur të bashkuar në dashurinë e tij të përjetshme. Le të vazhdojmë sërish. Le të fillojmë pra. Le të vazhdojmë domethënë prap. Jemi duke fol për apostazin, por e mbaruam. Apostazin tani kemi mëkatin e fundit në lidhje me fen. Mëkati i fundit në lidhje me fen është shizma ose përçarja. Pra jemi gjithmonë tek mëkatet e kundrejt virtytit teologal të fesë. Janë gjitha mëkate të rënda. Shizma ose përçarja, një tjetër mëkat i rënd. Çfarë do thotë? Çfarë ndryshon nga apostazia, nga herezia që e tjerë?
ndryshon sepse në qovë se aty pra kishim refuzimin e gjithë fesë, etjerë, këtu kemi refuzimin e nënshtrimit ndaj atit të shenjtë papës, ose refuzimin e bashkësisë me pjestarit e tjerë të kishës. Të mendojmë këto, dy shizmatik, mund të themi, dy shizma, dy përqarje, pra dy shizmatik të famshëm janë, që janë kryu pastaj veçmas, pra kanë dalë nga kisha katolike të aman nga bashkësia plot, e para është kisha ortodokse. Kisha ortodokse është kishë shizmatike. Pra është ba kjo, edhe pse kisha ortodokse kemi thënë, kur kemi folë për sakramentet e tjerë, që në shumë gjërat të doktrinës është në bashkim me kishën katolike, prapë përsa i përket nuk i nështrohet ati të shenjtë, pra përsa i përket kësaj, pra ndaj është shizmatike, pra kisha ortodokse është quhet ndryshe kishë acefalike, nuk ka një kokë, kurse për ne kishën katolike dihet, pra koka është koka e dukshme e kishës katolike është ati i shenjtë, aktualisht Papa Francesco, kurse ato janë kisha acefalike sepse refuzojnë që të nështrohen, pra ati të shenjtë. Pra, që do thot kjo? Dy fjalë, vetëm me gjithë respektin, por kjo do thot, u ba nami si një shtronë ati të shenjtë, kanë sakramentet, kanë dogmat, kanë gjitha të gjanë tjera, bashkë me ne. Por, nuk është gjoj e vogël që të kemi ati në shenjtë, sepse ndër të tjerat, ka shumë të mira me pas pra kokën që është ati i shenjtë, por ndër të tjera është karizmi pagabueshmëri se ati të shenjtë, kemi fol në takimin e kaluar lidhe me këtë gjë që ati i shenjtë kur flet ex cathedra gëzon në pagabueshmërinë, pra është i pagabueshëm në ato çështje që flet për moralin dhe për fenë. Kështu që kurse kishë ortodokse nuk asnjë prift as filloja nuk e gëzon këtë lloj karizmi. Absolutisht, pra vetëm ati i shenjtë i kishës katolike. Edhe kjo mbështetje e shpirtit shenjtë, kjo garanci si për atin e shenjtë kur flet ex cathedra, si për magjisterin e kishës katolike, në ato raste që kemi thënë, pra kur bashkohen gjithë beshbit e kishës katolike bashk, këtë garanci të shpirtit të shenjtë nuk e ka as i kish tjetër. Kështu që edhe kur flasin ata nuk ka se flasin vetëm për veten e tyre, përkundrazi flasin për herë për ne. Kështu që e kena mirë me ne aty ku jena, sepse kudo që dali me thamë, pra thesaret që janë në kishën katolike nuk janë në asnjë lloj kishe tjetër, këtu po flasim pra në mënyrë shumë, siç e shikoni nuk jemi mjaft si thuhet majmanën. Shizmatik të tjerë të famshëm, këto gjithë i përmeni sepse mund t'ju qelloj të njihni ose t'i takoni e tjerë. Është një tjetër shizmatik janë Lefebvrianët, është pak emër pak i vështirë. Lefebvrianët, që vinë nga Marcel Lefebvre, është themeluesi i fraternitetit Shën Pio X, që është fraterniteti, pra fraternitet Lefebvrian. Atëherë, kemi thënë, që bajnë to, për të tërguset që janë, to nuk janë sigur kishë ortodokse që nuk kanë papë, nuk pranojnë papën e tjerë, këto nuk pranojnë koncilin Vatikani II. Kemi thënë që koncilet, kur mblidhen i peshqit me papën e tjerë, mbi çështjet moralitet fes, prezentojnë doktrinën në mënyrë të pagabueshme, kështu që duhet të ndiqen nga besimtarët katolik. Nuk mund t'i kundërshtojmë, sepse në ato raste flasin në mënyrë të pagabueshme. Ndër këto koncile, pra koncili i kohëve të fundit i famshmi, koncili Vatikani II i kohëve të fundit. Atëherë ky koncili pra e ka prezantuar doktrinën e tij, por këto Lefebvrian, pra Lefebvre e kështu pasaj e kanë njek disa të tjerë, ky Lefebvre ka qenë prift i kishës katolike. E pasaj e kanë njek të tjerët, nuk e kanë konsideru të vlefshëm në këtë koncilin Vatikanit II, që duhet pra ta konsiderojmë të vlefshëm gjithë. Edhe e konsiderojnë kujdese, sepse janë mund të ketë njerëz që menojnë pak a shumë si ato, konsiderojnë pra plot me gabime koncilin Vatikanit II, e quajnë veten ato si mbrojtësit e vërtetë të ditës së kishës katolike, ato, edhe duke kriju kështu përçarje, e kanë kriju pra përçarjen brenda kishës katolike. Në fakt ato kanë edhe shumë urrejtje, në qoftë se më qëllon të flisim në një Lefebvrian, bëllë e vështirë dhe me tha emrin, janë shumë plot me urrejtje ndaj antarëve, çdo lloj papës, çdo lloj antarit kishës katolike dhe laikëve të thjeshtë. Ato për shkakun gjatë celebrimit meshës thonë që janë në bashkim me papën Benediktin, imagjinoni, pra me Benediktin 16, Benedikt që ishte përpara. Dhe jo me Papa Franceskun që është papa aktual, kështu që janë krejtësisht pra shizmatik, janë krejtësisht të përqarë.
këto kujdes kur shikojmë këto lloj pozitash ultra tradicionaliste në kish, edhe antikoncile, antikoncil Vatikan II, nuk janë të pakta këto lloj pozitash. Mëkatet e tjera tani, mëkatet kundër shpresës. Duhet të kemi parasysh çfarë është shpresa. Për të folur për mëkatet kundër shpresës, duhet të dimë se çfarë është shpresa. Pra, si vërtet teologal gjithmonë. Shpresa është vërtet teologal për të cilin dëshirojmë mbretërinë e qiellit, edhe jetën e amshuar si lumturia jon, duke e vendosur besimin tonë në premtimet e Krishtit dhe duke u mbështet jo në forcat tona, por në ndihmën e hirit të Shpirtit Shenjtë. Pra, shpresa nuk është vetëm ajo shpresa natyrore që kemi zakonisht në jetë, hajtë se shkojnë mirë gjanat, hajtë se kam shpresë të bëmba ma mirë në punë, në shkollë, i përfshin. Por baza e vërtetë të shpresës nuk janë disa gjysëm iluzionesh apo gjana që i shpikim ne, por janë premtimet që na i ka dhënë një njeri Zot, që është Jezu Krishti. Ë? Pra, është shumë e rëndësishme. Shpresa pra e ka bazën mbi premtimet e Jezu Krishti, kështu që shpresa jon, prandaj janë të rëna këto mëkate kundër shpresës që të shikojmë, është e sigurt. Ne kena shpresë të sigurt. Hajt noshtë të a thua ekziston paraja se noshtë njeriu shkon, kush e di. Është e sigurt nëse ne ndjekim Jezusin dhe fjalët e tij etj. Është e sigurt sepse shpresa jon pra është e themeluar në Jezu Krishtin. Prandaj virtyti te legali shpresës është shumë e rëndësishëm dhe ne duhet t'ja kërkojmë Zotit. Mëkatet që bëhen kundër virtytit të shpresës janë dy kryesore dhe dy shumë të rënda. Dëshpërimi për shëlbimin i pari. Mëkati i rënd përbiles futet ndër mëkatet kundër Shpirtit Shenjtë, qofse mani mend në katekizmin e Kishës Katolike. Këto lloj mëkatet kundër Shpirtit Shenjtë janë mëkatet quhen të pafalshme, por kujdes kur themi mëkatet e pafalshme se s'duhet krijojmë asnjë lloj të keq kuptimi. Jo sepse nuk i fal Zoti, por sepse ne i mbyllemi aq shumë hirit që do më na dhan Zoti me çdo kush që më na dhan, që nuk pranojmë pra. Ai nuk mund të na arrisë, s'mund të na bëjë dhunë se Zoti është dashuri e lirë. Pra, edhe prandaj janë të pafalshëm për sa i përket neve, në kuptimin njerëzve që nuk i hapin derën Zotit në zemrën e tyre, dhe jo për sa i përket Zotit, sepse Zoti fal çdo lloj mëkati sado i madh që të jetë, nëse ne pendohemi dhe i kërkojmë falje, fal çdo lloj mëkati. Pra Jezusi Zoti konkretisht duhet ju kujtoj këtu atë çka Jezusi i thot shenjtës Faustina Kowalska, që i ka thënë pra nuk ka gjë që më vret më shumë në zemër se sa kur një njeri mendon se unë nuk mund ta fal kurrë. Pra çdo lloj mëkati që mund të kem bë, që ai mund të ketë bën falin, unë do ta fal, unë e fal. Nëse ai pendohet dhe vjen tek unë me pendime të tjera, kuptohet pra. Pra kurt mos e humbasim shpresën në mëshirën e pafund të Zotit, është i gatshëm të shpëtojë këdo për herë. Një rast tipik. Tash t'japim një shembull, një rast tipik i dëshpërimit për shëlbimin është rasti kujt i Jud Iskariotës. Jezusi e ofron hirin e shëlbimit edhe falin e tij deri në fund edhe Judës ja ofron. Sikur se ja ka ofru Pietrit, se nuk është se Pietri ka bë mëkat më pak të rënd se sa Juda. S'po të bëjmë aty krahasime sa i rënë njëri sa i rënë tjetri, por edhe Pietri ka bë mëkat të rënd sepse ka bë apostazi pra. Mëkati i Pietrit ka qenë apostazi sepse ka mohu Jezusin. Që të dy kanë bërë mëkate të rënda. Njëri e ka mohu, tjetri e ka tradhtu. Cili është ndryshimi? Të dy janë mëkate të rënda, të dyja mund dhe ai do t'i arrijë, kush pra Jezusi t'i arrijë mëshirën e tij, por varet nga ato të dy pra, si a duan me mikprit këtë mëshirë apo jo. Të shohim se si ka reaguar Pietri për me kuptuar pra çfarë është dëshpërimi, se është shumë e rëndësishme. Ndërkaq Pietri rrinte përjashtë në oborr dhe ja ofroi një shërbëtore i tha: edhe ti ishe me Jezus Galileasin. Por ai, para gjithve, i ra mohit me këto fjalë, nuk dish po thua. Dhe ndërsa po i afroi derës për dal jashtë, e vuri re një shërbëtore tjetër, e u that pranishmëve. Ky ishte me Jezu Nazarenin. Ai prapë mohoi me be, as qenë një atë njëri. Pakës më vonë, u afruan ata që ishin aty dhe i thanë Pietrit: vërtet edhe ti qenke një prej tyre. Ja, dhe mënyra e të folurit tënd të zbulon. Atëherë Pietri ja nisi të lëshoj be, rufe, si nuk e njihte atë njëri. Zvonoj, këndoj gjeli. Atëherë Pietrit i ra në mend fjala që ja pati i thënë Jezusi, para se të këndoj gjeli, tri herë do të më biesh mohit. Doli për jashta dhe qau me lot për faqe. Pra, ky është reagimi Pietri ndaj mëkatit të ti, mëkati rënd, apostazi,
por pëndohet sinqerisht, çon dhe Jezusi e fal, edhe ai e mikpret faljen e Jezusit. Ça ban Juda? Juda, ai që e tratoi, kur pas e dënuan Jezusin, i brejtur nga dërgjegja, u aktheu kryepërfitërinve e pleqjve të popullit 30 sikra të argjenta dhe tha: "Më katova që dorëzova gjakun e pafaj." "Çna lypet neve?" ju përgjigjen ata. "Punë për ty." Juda i hodhi sikrat e argjenta në tempull, u largua dhe shkoi e u varr në litar. Ky pra është shembulli tipik i dëshpërimit për shëlbimin. Ka përfunduar në mënyrë ekstreme Juda. Por kujdes. Ka në mënyrë tragjike, pra me vdekje, përveç se në humbjen e shpirtit në ferr, sepse më duket, mund ta them me puthuj me siguri të plot, sepse e thot edhe vet Jezusi nga mënyra se si flet pra dhe vet shkrimi i shenjtë për të, është pothuajse sigurt që ai ka përfunduar në ferr. Të gjithë ne pra mund të jemi o Pjetër o Jud, qof larg, por mund të jemi, përse përket mëkateve, lidhje me Jezusin. Por të kemi parasysh që duhet të jemi gjithnjë si Pjetri përse përket pendimit edhe shpresës që Jezusi gjithnjë na fal. Kjo është e rëndësishme pra. Okej. Kush është mëkati i dytë kundër shpresës? Mëkati i dytë kundër shpresës është shpresa e rreme se do të shërbohemi pa merita. Kur njeriu mendon se mund të shpëtojë edhe pa ndihmën e Zotit, pra pa qenë në hirin e Zotit, i cili e dim që merret zakonisht nëpërmjet sakramenteve hiri i Zotit, ose e kundërta, kur njeriu mendon se do shpëtojë pa pikë përpjekje, pa pikë sforcoje, pa respektuar urdhëresat e Zotit. Sepse hajt mo, Zoti i shpëton gjithë, është i mëshirshëm, tan shpëtojnë, pavarësisht se ç'a bëjnë e ç'a s'bëjnë në jetë. Po, është i mëshirshëm, por nuk është budalla. Mund të tallemi me njerëzit e tjerë, por jo me Zotin, sepse ai njeh zemrat tona. Kështu që kujdes, edhe ky lloj mëkati, pra që është shpresa e rreme se do të shëlbohemi pa merita, futet në mëkatet kundër Shpirtit të Shenjtë, edhe vlen ato që tham për mëkatin më sipër, ëh. Okej. Okay. Së fundmi, edhe me këtu pastaj e mbyllim, janë mëkatet kundër dashurisë. Është virtyti i tretë teologal, dashuria. Dashuria në latinisht caritas, në greqisht quhet agape. Është virtyti teologal për të cilin ne duam Zotin si për çdo gjëje, sepse është Zoti. Dhe duam tjetrin si vetveten për hir të dashurisë së Zotit. Ah. Pra, është prandaj quhet agape, sa pun tjetër, nuk është vetëm ajo dashuria që njohim ne për nanën, babën, fëmijën, dajën atë. Pra, dashuria, karitasi, nuk është karitasi, jo ai karitasi, pra agape, nuk është thjesht dashuria natyrore, si kur e menojmë apo e dim në, me dhanë lëmosh, me bëa gjeset mira dashurie, janë akte që përfshihen në agapen, në dashurin agape. Por agape është mënyra e të dashurit të Zotit, pra si don Zoti, si do Zoti. Zoti nuk don si kur dum ne. A që veçantë është mënyra si dën Zoti, sa pikërisht pra këto ungjilltarë, se ungjilltarët e kanë se në ungjillë gjejmë këtë fjalë agape, në greqisht, se ungjillët janë shkruar në greqisht, kjo terminologji pra e kanë shpikato, këtë agape, sepse nuk dini si që me i thanë dashuri kështu normale, jo ashtë tepër pak, si t'a theme, kanë shpik këtë terminologji në re agape, këtë neologjizm agape. Qa do thot pra, si dën Zoti, në mënyrë të përmbledhur mund të theme që Zoti na do, në mënyrë që do të na jap neve krijesave të tij të mirën më të madhe. Kjo është mënyra si don Zoti. Cila është më mira më e madhe që ai don më na dhën? Atë vet. Vetveten. Zoti pra don më na dhuru vetveten, sepse ai vet është e mira më e madhe, mira supreme, të dashuria që mundet më na mosh. Kjo është agape. Oh, po prisë sa të kuptuar se gjën, po në lidhje me krijesat e njëjta gjë. Atëherë e para kujtojmë këto atë që na thot Shën Agostini, bukur shpreja, na ke krijuar për ty o Zot, dhe zemra jonë nuk gjen qetësi derisa të pushoj në ty. Kjo është tipike për Shën Agostini në Rëfine, në librin e Rëfimeve, kapitulli 1, na thot këtë shprehje të famshme. Atëherë si do të jetë për mënyra si ne duhet të duam veten dhe krijesat? Mënyra si don Zoti e kuptuam. Mënyra si ne duhet të duam veten dhe krijesat nuk është vetëm ajo mënyra sikur e kena mësuar ne zakonisht naturalisht. Janë disa shprehje të dashurisë, por nuk është dashuria agape. Të jemi plot me agape, për me dashurinë karita, me këtë virtytin e agapes, me këtë virtytin e dashurisë, do të thotë që ne
i komunikojmë, i japim tjetrit, përveç shumë të mirave të tjera, të mirën më të madhe, që është Zoti. Kjo është agape. Qofse ne, kujdese, të shqyrtojmë dërgjegjën, se në qofse ne nuk i kene, këto lloj ndjenjash, se janë të mandjenja, këto lloj përjetim, si mund të quaj, pra si kena këto gjana, dhe të thot që nuk i kena, o i kena shumë të vogla, ose duhet i rrisim këto lloj vërtytësh. Duhet i kërkojmë Zotit që të na i rris. Që na thot Papa Benedikti i 16, thot një shprehje shumë të bukur. Ka pëlqyer shumë gjatë një fjalimi që ka bënë ditën botërore të rinis në vitin 2013. Të dashur miq, ka thënë, mos harroni kurrë që akti i parë i dashurisë që mund të bëni drejt tjetrit është që të ndani me të burimin e shpresës sonë. Pra, ai që nuk i jep tjetrit Zotin, jep tepër pak. Ai që nuk i jep tjetrit Zotin, jep tepër pak. E ka thënë Papa Benedikti i 16. Cilat janë atëherë konkretisht disa mëkate të rënda kundër më falni, agape, kundër dashurisë, si vërtyt teologal, pra. Janë, indiferenca ndaj hyjit, ti kalojmë disa vrapë dhe do nalë në vetëm të njana. Indiferenca ndaj hyjit është ndaj, pra ndaj eksistencës së ti, kur jemi indiferent ndaj hyjit, ndaj eksistencës së ti, s'na bëhet vonë, ndaj dashurisë së ti, nuk e njohim iniciativën që dashuria hyjit merë në jetët tona, mohojmë forcën e dashurisë së hyjit, nuk janë mëkate që janë larg njerëzve, nuk janë mëkate që nuk i bajmë ose që nuk i kena bë. Fatkeqësisht. Tjetër, mos mirënjohja, mëkat tjetër, mos mirënjohja ndaj dashurisë që hyj ka për ne, mos kthimi kësaj dashurie me dashuri nga ana jonë. Tjetër, vaktësia, edhe këtu do ndalem, tek vaktësia do ndalem pak. Vaktësia është neglizhenca për t'ju përgjigjë dashurisë që hyj ka ndaj nesh. Në pamje të parë, vaktësia, që do thotë herë kjo vaktësia, nuk duket një mëkat i rëndë. Në fund fundit, i vakti, që ashtë, nuk i banë keq as kujt, nuk dëmton as kan. Njëri mirë, më njëri normal. E me gjithatë, përveç se mëkat i rëndë për të rëfyjë e tjerë, duhet kemi frikë nga vaktësia. Dhe t'i kërkojmë Zotit që t'na largoj nga rreziku i kësaj gjendje, dhe në qofë se gjendimi në këtë gjendje, t'na largoj nga kjo gjendje. Na thot zbulesa, i di veprat e tua, na thot Zoti pra, nuk je as i ftohtë as i nxehtë. O, të ishe i ftohtë ose i nxehtë. Por, pasi je i vakët, as i ftohtë as i nxehtë, do të vjellë prej gojësime. Janë fjalë të rëna. Se kam dëgjuar njëherë Zotin të folë në këtë lloj mënyre. Do të vjellë. Oh. Pra, e vjell të vaktin Zoti. Që do të thot të jesh i vakët? Pra, do të thot të mos jesh si puna ujt, në? Uj, kur është i vakët, nuk është as i ftohtë as i nxehtë. Pra, në jetën shpirtërore, do të thot të jesh i ftohtë, do të thot të jesh një shpirt njeriu që gjendet në gjendje mëkati të rënd, të jesh i ftohtë. Të jesh i nxehtë, një shpirt njeriu që gjendet në hir të Zotit, pra jo në gjendje mëkati të rënd, dhe që është plot me zelin dhe me dashurinë e Zotit. I ftohtë, i nxehtë. I vakti është shpirti i njerëzit që jeton një farë përtacie shpirtërore, është edhe një mëkat më vetë, do shikoj pak më poshtë, në cilën nga njëra anë njeriu nuk do të jetojë në mëkat dhe don me jetu në mënyrë të shenjtë nga njëra anë, por nga ana tjetër ka frikë nga sakrifica, nga lodhja, që mund të shkaktojë arritja virtytit, se është lehtë me arrit virtytin, normalisht duan edhe sakrifica. Edhe i mungon vendosmëria për me luftu kundër veseve që mund të ketë ky njeri. Kujdes, kjo gjendje e shpirtit, në cilën mund gjendemi e tjerë, është, e para mund të jemi edhe pandërgjegjshëm për këtë që jemi në këtë gjendje. E dyta, është më gati më rrezikshme se gjendja e ftohtë, pra kur njeriu është më katërant këto formalisht, sepse, jo sepse gjendja e ftohtë është gjendje e mirë, po sepse është ka herë më lehtë me dal nga gjendja e ftohtë, se sa me dal nga plogështia e vaktësisë. Pra, kujdes, sepse mund të na fusë një gjumë letargjik vdekeprurës, ky lloj edhe, pra, zakonisht, dy arsyet kryesore pse vjen vaktësia, edhe këtu e mbyll me vaktësinë, janë, e para, kur mungojnë kundërshtimet edhe përsekutimet ndaj fesë,
E pam që njeriu ka herë kur ka zell të vërtet, kur ka fe të vërtet, sikur e pam për Atra Gitganin, ndaj përsekutimeve mund bëhet ai vdiç, por u bë është shërbëtor i hyjit, është fut në kauzën e kanonizimit, pra do të bëhet shenjt. Që është bën martir, është shenjt, është në parajs direkt. Pra, kemi fjalën kuptimin që përsekutimet mund na shkundin, mund na shenjtërojnë nëse ne dumi i prit. Kështu që kur mungojnë përsekutimet, ka herë duhet shqetësona, se do të thotë se ka diçka që shkon. Nga ana tjetër, kur kemi një teprit mirëqenjes dhe të mira me mirave materiale, edhe këtu është vaktësia. Përtacia shpirtërore kundërshton gëzimin që vjen nga Zoti dhe ndjen neveri ndaj së mirës, dhe në fund urrejtja ndaj Zotit që lind nga krenaria njerëzore. Mohon fakti se Zoti është i mirë edhe arrin me mallku Zotin, sepse e konsideron Zotin si atë që ndal së bami mëkatet, si atë që jep dënime pafund. Pra, dhe ndëshkime, që nuk është as pak e vërtet, bravo. Janë mëkate të rënda, gjitha këto. Këto ishin edhe mëkatet pra kundër tre virtyteve teologale, të fesë, të shpresës, të dashurisë, agape. Kjo ishte fundi i pjesës së parë të urdhëresës së parë. Ka mëkate të tjera kundër urdhëresës së parë, që do të shikojmë herën tjetër për gjithë ato që kanë dëshirë. Do ta caktojmë datën pra për javën tjetër dhe patjetër bëjmë publicitetin në YouTube. Shumë faleminderit për gjithë ato që na ndoqën deri në këtë pikë, edhe natën e mirë gjithëve. Dëgjohemi herën tjetër.